20 vjet përpara kur njoftova po festonim së bashku me fondin amerikan themelimin e krijimin e marrjen e licencës së Sigalit në Kosovë, Jeffrey Griffin, atëkohë kryetar i boardit, më përgëzoi dhe më tha duhet të bëjmë vizitën e parë shpejti. Dhe në fakt, pak ditë më vonë erdhëm në Kosovë. Është e veçantë historia e krijimit të Sigalit në Kosovë sepse para se sa të fillonim, së bashku me Edvinin, vinim në Kosovë dhe me njëherë ndryshonin rregullat autoritetin mbi kyçyrës asaj kohe. Ishte 2 vjet eksperiencë, pastaj e bëri vetëm se erdhëm ne, tha erdhën ata të Sigalit, ishte kompani shtetërore në atë kohë dhe na hoqën drejtën e pjesëmarrjes dhe na shtynë edhe përsëri ndryshuan rregullat e BQK-s. U bë 5 vjet eksperiencë. Kështu që vështirësia ishte vit pas viti. Ne vinim në Kosovë dhe vinim bënim 12 orë, sepse atëherë distanca ishte shumë e largët. Tani e ka ndryshua gjëra, tani është 2 orë gjysë, 3 orë, vjet shumë shpejt. Por, filluam dhe jemi këtu ku ndodhemi sot. Kur krijuam Sigalin në Shqipëri, ishim vetëm 5 veta. E them këte jo për të treguar që ne bëmi sakrificë, por e vërtet është që ne e krijuam me pak kapital, sepse aq ishte ligji në atë kohë, pak njerëz, por krijuam licencat e para, krijuam policën e parë, krijuam kompaninë e parë private, krijuam gjithçka që duhej nga fillimi. Dhe ishte eksperjenca e parë ndoshta e tregut privat, e produkteve private, nuk ishte e lehtë. Aksionerët ishin nuk e njihshin rregullin se si ishte. Ata prisnin që çdo ditë merrshin paratë arktuara sepse vinin nga një fush biznesi tjetër, nuk e dinin që tregu sigurimeve është diçka që duhet mbështetur. Dhe e them gjithmonë këtë sepse sakrificat ishin të panumërta. Pavarësisht kësaj, më vonë ne krijuam 7 kompani, të 7-ta ata që i drejtuan i gjetën të gatshme, dhe do të thotë që Sigalin Kosovë tashmë janë 2 kompani, jetë dhe jo jetë, ata që i drejtojnë, u a kemi dhënë, urdhroni, ja ku e keni, urdo produktin, urdo kompaninë, urdo licencën, urdo njerëzit, pra i kanë edhe njerëzit gati dhe kanë vetëm për të punu dhe për të arritë rezultate. Në këto 20 vite ne kemi bërë në Kosovë kemi investuar 12.5 milion euro. Kemi bërë një xhiro në total rreth 202 milion euro. Kemi paguar mbi 100 sa milion euro dëme dhe natyrisht që pjesa më e vogël është pjesa e fitimit të aksionerëve dhe kompanisë. Aksionerët, dividendi i tyre në 20 vjet është shumë i vogël, i pak konsiderueshëm, rreth 500 mijë euro. Çka do të thotë që gjithçka e bëm në investim dhe në interes të ngritjes kompanisë në Kosovë. Shpresojmë që nga kjo ditë ta quajmë si dita e fillimit dhe ta mendojmë këtë kompani si biznesi të ardhmes. Gjatë historisë së Kosovës ka pas shumë ngjarje dhe në të vërtet doja t'u solli vetëm 2 detaje. Një në takimin e Unikës në Beograd, ku drejtoresha e Unikës në Beograd po prezantonte kompaninë dhe kishte heq Kosovën nga harta, unë i them që zonja ka ngatruar fletat, mendoj që duhet ta ndryshoj sepse më ka heq licencën, nuk kam probleme se ka prish hartën, por ka heq licencën. U prish mbledhja, kemi qenë bashkë me Edvin, u anullua dhe u ndërtuaj një tjetër program, një prezantim tjetër ku ishte harta e Kosovës dhe Sigali brenda. Dhe kujtoj edhe një takim tjetër po në Monte Carlo ku drejtori Dunavit na prezantoi në kuadër të bashkëpunimit dhe midis kompanive me për cilën ne mund të autorizonim ato për trajtuar dëmet e kartonit jeshil dhe ata neve, po e prezentonë dhe i më vuri për para dhe kishtë bët njëtën gjohë. Ata ishën 5 vetë, unë i qesh vetëm, i thash, unë s'kam besim të kju, sepse fakti që ju keni prish hartën dhe më keni eqë licencen, nuk mund të vazhdojmë bisedën, kështë pim kafe, hikemi, po jo me harbutëri, miru pafshim, biznesit do bëjmë. I sola këto 2 shemuj sepse kjo periud natyrisht ka pas
veçantat e saj, ka pas të mirat, ka pas përpjekjet. Në fakt, në vitet e para që kemi qenë në Kosovë, ne shisnim kartonin jeshil të Shqipërisë. Klientët targat, me targat Kosovës pajisëshin me kartonin jeshil të Shqipërisë dhe pati funksionuar normalisht. Kishte një lëvizje të brendshme të tregut, ndoshta që nuk e desh këtë, dhe na u hoqën edhe ne drejta, po ja hoqën edhe vetvetes për ta zhvilluar. Tani jemi duke punuar për të ndërtuar një partneritet të dytë, zyrtar me Këshillin e Birove, qoftë se arrim ta bëjmë, do jetë një sukses i madh për Kosovën. Por në vitin 99, sapo ishte çliruar Kosova, ne ndërtuam marrëveshjen e parë për lëvizjen e lirë në kosovarët në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Kosovë pa paguar asnjë para. Ne bëm marrëveshjen e parë së bashku me një kompani të Kosovës të sapo krijuar dhe krijuam këtë mundësi dhe vazhdon historikisht vazhdon edhe sot. Pra në të dy vendet ne lëvizim pa paguar as Kosova plus as në gjë tjetër, por duke njohur policat e njëri tjetrit. Dhe mendoj që kjo do të vazhdoj, sepse të dy palë flasim Shqip. Lidhur me Sigal Prishtinën. Sigal Prishtinën kemi rreth 18 vjetë. Kemi investuar rreth 3.3 milion euro gjatë gjithë këtyre viteve. Natërisht që ne jemi krenarë, që kemi qenë së bashku me të, sepse Sigal Prishtinën është një skuadrë mjaftë mirë, dhe edhe në cilësinë e presidentit Federatës Shqiptare të Basketbollit, edhe të drejtorit përgjithshëm të Sigalit, unë kam qenë gjithmonë mbështetësi i çdo lloj sporti, veçanërisht i basketbollit, kështu që ne e vazhduam përsëri dhe vazhdojmë edhe këtë vit për të pritur çmime kampioni. Ne kemi qenë gjithmonë në vend parë dhe duam që edhe Sigal Prishtina të jetë kampion në vend parë.